kur situata politike nxehet, vizitat e tilla shpeshtohen. Lidhjes demokratike të Kosovës të martën i erdhi në konak ambasadori i Italisë në Prishtinë Piero Sardi. As Mysafiri e as Nikoqiri, Isa Mustafa nuk dhanë detajet e aty për atyshme për takimin. Por më vonë, përmes një njoftimi të lëshuar nga LDK, u tha se temë qendrore ishin zgjedhjet e përgjithshme të cilat duket se janë të pashmangshme. Në këtë frym, Mustafa i komunikoi ambasadorit italian disponimin e partisë që udhëheq. LDK nuk ka shumë disponim për koalicione parazgjedhore, por mbi të gjitha po punojmë të fitojmë zgjedhjet në mënyrë që partitë që sot janë në opozitë të formojnë qeverinë e re të Kosovës, me një shumicë të qëndrueshme që u bën ballë temave të mëdha, me të cilat po ballafaqohet vendi. Pak më vonë qëndrimin e shefit partijak e konfirmoi edhe deputetja Hykmete Bajrami si e ftuar në Infomagazin të Klan Kosovës. Ajo dha edhe arsyen për këtë. Po preferojmë në fakt që të shkojmë të vetëm në zgjedhje, sepse po mendojmë që pozitën e kryeministrit përfundimisht duhet ta ketë personi i cili fiton votat dhe partia e cila del fituese në zgjedhjet e cilat potencialisht do të mbahen në shtator. As Bajrami e as antarët e kryesisë LDK-s, sikurse vepruan në zgjedhjet e brendshme partijake, edhe tani po zgjedhin të mbajnë sekret emrin e kandidatit të tyre për mandatarin e qeverisë.